për punë ka ikur, moshe vogël, 27 vjeç, po kishe një 7 ditë largon nga shtëpia, 4-5 ditë ka të zgjetur. Dije, kemi qenë në Greqi, që u interesuam për këtë punë. Si për fundim, e identifikuam që ishte djali i shtëpisë tonë, i Krista Qullajt. Ne nuk e dim se sa kanë qenë, dëgjojmë tash këtu që thonë kanë ikur dhe të tjerë që këteja. Ne dim vetëm për të tonin se u thirë në këta në deg vllaj i ati djalit me gjithë xhaxhan. Edhe i thanë, me këte embër është juaj, se kishë nërruar embrin, kishë kaluar një 3 muaj ato regullat që kishë thyrë me pashaportët, se linin të kalon të me, kishë thënë, po erdhe, nuk të lem do të fusim burg. Sa të më fusim burg, kaloj në këmë. Ne kemi në mënd për ta bërë ekspertizë, do të kërkojmë këtë, se nuk e dim. Ato ja i kanë treguar filmet e tëra këto, po prap, ne kërkojmë të na i këthejnë sa më shpejt trupin, të mos në i vonojnë me. Mundësisht të na ndimoj dhe shteti jonë, në këtë drejtim, me shpenzimet, sepse Greku thot, do të bie unë që andeja. Edhe do lekët, ka kërkuar 1 milion lekë, 1 milion e gjysëm. As për buks ka këtu.